Unde? O mërgem. S'kam cigore. Gjena cigore se lujtëm. A rrijët për duhanë, o mërgem o. Ok, ki mikrofonën? Allah, Allah. O, ma ke që mollin si na una, ja. Që shtu del të dira, oj, ma këbule. Mërë një qukolotë. Edhe po, për një me, është të vërtit që kërë këmë njëfë mërgimin, për me më kam su për shumë sana, në është jam të shumë të të pru, në është jam të do në publik shumë keq, amo jo, për një me mërgimin shumë djoll i mirë, edhe shumë djoll e sjallë shumë ka njerë në do së to do të delë për i vejtë, thot, laga, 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 edhe unë i tham të më tonë i dhe në si bares, amo më kam su shumë për shumë sana. Lëridun më së më dëshpëra. O, ku, ku, më falë. Nuk zda që akum bu gabim se di. Që akum gabu se di. E gjallë është pëzurën më sërqa. Këti isha të lovi, po në më nësëka. Asë në lëka u e s'kia. Qështë se rujtë një paqet? Qështë një paqet nuk e rujtë? Sa zdi shka i qela kur ke ashtë me nikin dhe më ka i qita, sa ju më cu. Bile më sa kështë qitit. A ke mërgimi të ordë? Mërgimi? Më zdi që ke të bo të edhe magrimit. Hajde, thaj, s'ka u këtheve më bitë skuta. Unë ka shtyta, ba dha më kalon me trauma magi. Tëtë dhe më shë legojnë shë me nirëma. Kanë do me pitë skuti maj. A puni hajtë, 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 s'ko që ka, a, më ka i këtru. Që shumë banër fasë, ta është do lavë që më ka në zëjtë rupe për duanë. Po të ka në zëjtë, kush përna bjën do të sigore, o njerës. E di që një të më këshurë 70-80.000 vetë, po. A mune me në pru të sigore dykush, në që se është që ka shumë nga atë, është dykon të fillit. Po, qut, bre. Ose është dykon të dolë për i lëjti, mundësështë. Në një pa që me nga ble. O nek, a je qa ne? Niki ka esë, në që po shko në shpe. A jo në të rëzime, ka të rinë në fund vetë. O, a man, zë man, dhe kush po nga bjën do sigore? Hello people, kush është në qatë ose është dikon aktiv? A më një më? Në të më këshurë për që atë jeshtë, a nuk gudzon me orë që tu. Zonë më si. Gëzuar për njerës për cigore. U trenuva. Më ka rrugë që ko për masë. Ajde, së në nëjti. Nëjsa. Ana, aje...